Qoçor. Dhe zoti Bardhi e ka fortifikuar me zotin Basha. Këto dy njerëz do t'japin llogari para shqiptarëve. Jo, tani më zuri makina mua e them shpesh këtë. Tani zoti Basha thoni ju me zotin Bardhi e kanë fortifikuar për të ndodhur kjo në bashkëpunim me Berishën. Pse duhet neve? Pse duhet neve? Pse duhet ta shtynim në zotin Berisha që të vinte si triumfator, si njëri që i takonte partia, i takonte seria? Të vita marrin, ne jemi demokraci. Ne jemi në demokraci. Ka shkresa, ka letra, ka shkresa, ka polici shtetërore. Jemi në demokraci. Që janë këto forma? Ku janë këto forma? Pra kjo është problemi, se në këtë shtet nuk njihen letrat, po s'njofte letrat. Ky është problemi në këtë vend. Në këtë vend do t'i bëjmë neve... Jo, atëre po ta bëj pyetje ndryshe, se më kujtua Franz Vranitzky. Për mua, ja ta mbaroj këtë. Për mua, uftua zoti Berisha të bënte atë. Këta tani doni një zoti Berisha të dilte heroi madh që e meritonte parti, dhe tha merrte pas partin të ngriheshin alibi mbi alibi, apo këta donin ta diskreditonin zoti Berisha. Unë të nuk e ndaj dot. Kam frikë se është e para, që këta të gjithë e dinin që duhet bërë kështu, sepse në momentin që gjërat, po them po shkallmohesh, në atë moment çdo gjë ra në fash. Çfarë bëjmë? Me kë bëjnë këta tani? Kush ishte engjëlli dhe kush ishte djalli? Pastaj, e gjitha ajo çfarë rodhi mbas saj. E gjitha ajo çfarë rodhi mbas saj. Dorëja zotit Basha, fsheja e zotit Basha, sepse përderisa ne shkuam në këtë përplasje të madhe të Tjanarit, nga e cila rrjedh gjithë ky cianuri. Ky cianuri që thithim ne, që thithim ne sot është shkak i asaj betejë. Cianuri, ë? Po, cianuri, sepse këta nuk morën asgjë nga i cianur. Demokratët sot janë tillnuar të përçar, të thyer, të poshtruar me njëri tjetrin, pra ne duhet pajtimi që kanë shkaktuar të tre bët, që flas për tre bët. Tre bët. Të tre bët e famshme. Berisha, Basha edhe ky, Bardhi ky në miniaturën e vet. Po edhe ky në miniaturën. Pyetja ime, kush është engjëlli, kush është djalli zot? Un kam përshtypjen se janë mëkatar të tre. Mëkatar një lloj të tre. Ka engjëll. Engjëll, s'ma do menja se ka mes tyre të treve jo. Tani. Sepse, po të kishte njëri engjëll, po e them, ja, kam dëshirë ta them se engjëlli ishte zoti Basha, meqense ka luajtur. Jo. Basha e engjëlli. Ka aktruar engjëllin. Aq sa edhe un kam besuar që ai ishte engjëll. Thoni sa gjithmonë. Një vit, e kam kërkuar disa pse kam dyshimet e mia, nuk i akuzoj, kam dyshime të forta. Pse? Gjithë kohën, gjatë kohës, po flas pranvera e 2022-shit, vera 2022-shit, deri tek e famshmja darkë e Ukës, ku zbuluan, s'kishte më ku fshieshin më. Pra një vit të Uka Farm, darka e asaj mendimin ndryshe u hodhen shashkat për ata që mund t'i merrnin tymosjen, për ata që mund ta thithnin tymosjen, dhe disa herë kam kërkuar në mbledhjet e grupit, kam thënë pse nuk vjen zoti Basha? Duhet vi. Dhe duhet vazhdoj betejën, ti vërtet u doroqe. Ai u doroq. Një vit humbi fare. Pastaj, mas një viti erdhi konkuroi. Ne ishim detyruar ta çonim partinë në zgjedhje. Atë parti sa ishte, aq sa ishte. Në konflikt, sepse kjo parti garoi. Dhe ç'ndodhi mas ardhjes së Bashës? Nga 105.000 vota në maj të vitit 2023, ne kemi rezultuar sot Euroatlantiku ç'është as 20.000 votë. Pra ky erdhi për të shkatërruar 100.000 votat. A mos është ky Dorzani Sali Berishës? Pyetja ime publike. Jo, pyetja është me vend, po pyetja ime për ju është zonjë, si se ke njohur ti Lulzim Bashën? Jo, inteligjenca jote. Jo, prap nuk më fal, inteligjenca jote, formimi yt dhe përvoja juaj është e tillë që e kupton. Zoti Qafok, unë kam përvojë njerëzore. Kam përvojë, për shembull, më mirë njoh personazhe se njerëzit të gjallë. Duhet ta kuptoni për të sa krijoj personazhe. Dhe ju thash, kam atë dozën e besueshmërisë të gjërat. Politika tash ma kanë prehur. Tani jam dyshimtare, se kam thënë si është e mundur të shet tjetri burrin në sy dhe të gënjen. Si është e mundur? Unë ja lejoj në një dozë, tani po ka përcej po bëj step out nga politika dhe po them njerëzoren. Unë ja lejoj një gënjeshtër të bardhë gruas, sepse në rrethana të caktuara, duke qenë se si dobë duhet të dalë, apo jo, nga rrethana të caktuara, po të gënjejnë burrat. Në politikë kam parë, për herë të parë, kam njohur dhe më parë, po që të gënjejnë për arsye politike? Kush gënjen më shumë këta, Berisha, Basha apo Bardhi? Demagog jam.
se di, demagog. Demagogu është gënjeshtar. Janë demagog. Të tre? Në përqindje është një shkollë, dhe nuk është shkollë vetëm e Partisë Demokratike, është shkollë e politikës. Do flasim dhe për Partisë Socialiste, por cila ka qenë dhe është marrëdhënia juaj me Sali Berishën, zonja Açka? Shiko, jashtë politike ka qenë një lexues, e kam mahnitur, jam e mahnitur nga mënyra si lexonte librat. Pra njëri që lexonte libra, kjo ka qenë lidhja ime me të. Në fakt, edhe unë se kam thonë asnjëherë, më pyesin njerëzit, pse ti nuk u përfshive me Berishën? Unë kam një arsye shumë të fortë, që lidhet me rinin ton të parë, kur unë kam qenë gazetare. Për shkak të një artikulli të vogël që shkruam ne, sa kishin ardhur në pushtet të djathtë, ne jemi persekutuar unë dhe kolegu im gazetar, Bujar Hudri, ato kemi parasysh fjalën e lirë, ku je. Dhe ne detyruam hapëm një gazetë të re ku je, akoma madje kam ato të pres, po sigurisht kam qenë disa muaj gazetare dhe kanë qenë muajt ndër më të bukurit e jetës time, se këto kujtojnë se ka lindur tani gazetaria ka lindur shumë herë, gazetaria pavarur po flas, më kupton? Në fillim të viteve në 90 dhe disa muaj jemi persekutuar mbase Berisha nuk ka lidhje. Por regjimi që ngriti ai. Në vitin 1993 po flas. Me muaj të tërë. Çfarë patë? Policitativ, çfarë ishte? Të gjitha erdhën për të na futur që të gjeshin qoftë një gjë të vogël, një maj lapsi e vjedhur e grabitur një kot me gjetë një arsye me fut në burg dy gazetar që menduan një gjë, që një librashitës që edhe pse ka qenë komunist, nuk e pse dhunon. Ne bëm një shkrim të vogël në gazetë për një librashitës në Elbasan, që ai ishte dhunuar nga policia. Kush janë këta që guxojnë dhe shkruajnë kundër policisë tonë? Kush ishte autori i kësaj reprezalje ndaj jush? Shteti pra. Po jo, kush ka në emër? Shteti i Sali Berishës. Unë e kisha akoma hijen, traumën e 93-shit. E kishe? Po e kisha po. Dhe në moment që u kthye, është një gjë që e di, është një solucion, një tretësirë që e kam pirë një herë. Kështu që kjo ka qenë, nuk kam qenë e qartë që nuk do të ndodhte. Unë u gënjeva që është e vërteta, se mendova, zoti Basha ka studiuar në një shkollë që unë e di, është 200 metra larg shtëpisë time në Hollandë, në shkollat më të mira në botë. Dhe mendova, ky njeri i shkolluar. Ju duat kur ishte Jo, unë e kam njohur shumë vonë. Jo, nuk e kam. Shkuat ju në Hollandë, në vitin? Unë kam qenë në Hollandë në trajektore tjetër jetës, ka lidhje fare. Ai çfarë bënte? Ishte student, dhe unë e kam njohur shumë vonë. Jo, më fal edhe një herë, kur shkuat ju të jetonit në Hollandë. Po. Luzim Basha kishte mbaruar studimet? Nuk e kam parasysh tani vitet. Po me çfarë merresh atë? Po nuk e di. Unë kam qenë jetën time, e martuar me një holandez në jetën time. Po kur u ktheva, ose kur si ka asnjëherë, sepse kam ikur ndonjëherë, kam ikur dhe kam ardhur, kur e pash në politik, u gëzova për faktin, flas për 2005 dhe më votë. Vetë personalisht e kam njohur në 2015-ën, në Panajër, që vinin këto vizitonin Panajër. Kështu që e kam njohur vonë, nuk e kam njohur zoti Basha. Këtu. E kam njohur Panajër Basha 10 vjet më vonë mbasi hyri në politikë. Domethënë e kam njohur shumë vonë. Ishte ai që ju ftoi ju? Jo, ai po. Ka qenë ai, jo vetë ai, po domethënë shpura e njerëzve që kanë qenë në Nuk të ka bërë der ty, ka nderuar vetëm. Nuk e di këtë gjë, mund të them se respekt ka qenë. Po ta them unë, sepse ka njerëz si flutura, njerëz të mrekullueshëm me karrierat e tyre, do të ishte mirë sa më shumë të pranojnë, sa më bujare të jetë politika me ta. Aq më shumë do ta zbusin veten. Por ata nuk i duan. Pse rezultoi kështu Luzim Basha? Nuk i duan. Dhe që ta mbyll këtë të zotit Basha, unë besova që zoti Basha, domethënë, ishte këtë staturë europiane, kam besuar vërtet. Dhe prandaj kam hyrë në politikë. Se aty kam pas ftesa 93-shin, 90 më vonë. Gjithmonë nga PD? Disa herë. Po nga PD. Po nga PS? Nga PD, se kam qenë i qartë. Jo. Po nga PS? Vokacioni ka qenë i qartë. Asnjëherë. Ka qenë i qartë vokacioni. Jo. Kështu se Edi Rama mund bënte kapërcime kështu. E bën. Atë ka bërë ftesë? Jo, nuk ka qolluar, jo. Jo, sepse do të jem sinqert. Jo. Ajo që di unë mund të jetë dhe kështu kramarje, mund të jetë dhe një formë, mënyrë të thënëri, sepse janë mjeshta për të thënë gjërat. Më ka thënë zonjë. Janë specialista. Ashtu, po, specialista. Zonjë, ju nuk e dini, po ju jeni një parti të gabuar. A të ka thënë ty? Po, në parlament. Jo, Rama vetë. Po, disa. Zonjë, ju jeni një parti të gabuar? Një parti të gabuar. Do kjo është ftesë, po se. Zonjë, ju jeni një parti të gabuar. Po kjo është ftesë, po se, hajde në PS.
Sikur flutra çka të bënde një ftesë Edi Rama kështu, flutra hajde në PS. Jo, nuk mund të ndodhë. Nuk ndodh. Tani vim përsëri te Berisha se nuk ka qenë kjo çështja. Ti jem deputete, pse kjo është? Qartë. Kalojmë tani përsëri te Berisha se por që ta mbyll këtu se ka shumë rëndësi. Më vjen mirë që socialistët janë shumë të ndjeshëm ndaj fjalëve edhe të opozitarëve. Me vërtet? Jo të shergjive. Me vërtet? Jo të shergjive. Ma vërtet njerëzve që flasin. Ma vërtet. Sepse unë di disa projekte të cilat unë i kam shprehur si kryetare e Komisionit Medias, të Kulturës, sepse komision me shumë punëra të arsimit, sot po zbatohen në Elbasan. Janë hapur fondet për rivitalizimin e Kalas, të disa muzeve. Një sekund, ti marrë me radhë. Do të thënë, ti ke parashtruar unë kam thënë ato që do bëja në parlament unë kam thënë që duhet bërë kjo. Çfarë ishin këto? Mund të më thosh? Unë kam thënë në komision. Kur ka qenë Ministri i Kulturës, por edhe kur ka qenë Ministri i Arsimit, si elbasanëse. Patjetër se ti je një shumë mirë. Dhe kam thënë pse është dëmtuar, pse nuk e ktheni muzeun e Kongresit të Elbasanit. Pse? Gjeni format, blini. Gjeni format, është puna juaj. Dhe çfarë bën socialistët? Kam përshtypjen se tani duan ta rivitalizojnë tërë. 2. Përse nuk kthehet në zonë muzeale? Godina Kongresit Manastirit, Kongresit Elbasanit, bashkë me kishën e famshme të Shën të Bukureshës së asaj të fjetur, të Shën Marisë së fjetur, dhe i kam shpjeguar dhe këtë gjë. Në komision. Që godina në komision, godina ngjitur me godinën e Kongresit Elbasanit është shtëpia ku shkonte Abdyl Frashëri. Më falë, Mirat Frashëri. Tek familja Kennedy, sepse familja Kennedy, të famshme të Kennedy-t, i dini ju, kanë jetuar më përpara, flas për 14-ën. Edhe me herësit, kanë qenë në Elbasan, dhe ajo godina... Për malarjen e fondacioni famshme. Jo, po kanë ndihmuar shumë nga Kosova dhe Dibra që u mbush, ajo që themin e sot Fushmëreti, janë të 14-ës, të bartur me 14-ën, dhe këta kanë qenë mecenatët, i kanë ndihmuar me bukë. Dhe çfarë doni ju ta bëni këtë? Kjo të bëhet një muze. Është ngjitur dhe burgu ku kanë qenë 4 muaj, 2 oficer holandez kanë qenë të burgosur. Kam përshtypjen se tani po vin projekte, po këta nuk kanë transparencë që dhe ti marrë të japësh në këshill. Tjetër, 3. Për shembull shtëpia e Kosani Kristoforidit. Sigurisht nuk është ajo, sa ajo e para është prishur, po ngjitur aty është një shtëpi ku kanë ndëjtur disa kohë. Duhet bërë. Muze. Pra, duhet konceptuar Kalaja, e Lefnosit e të tjerë. Si e Lefnosi, jo prit të Lefnosi ka dhe një histori me një zonjë skoceze. Pastaj është dhe një tjetër gjë që është shumë e bukur. Cila? Është shtëpia e Hazllukut. Margaret Hazlluk. Që ne i themi në Elbasan, i themi shtëpia e Angleskës. Me nga gjyshja ime, ku kalonim aty me gjyshën time. Ju lutem regjia foton e Angleskës. Kështu i thrisin në Elbasan. Angleska, shtëpia e Angleskës, po. Mira, ju ishe skoceze? Është skoceze me origjinë. Mbase po. Po Angleska, ashtu i njihnin tani. Ashtu i njihnin, ashtu i thonin. Shtëpia e Angleskës. Do të thënë edhe sot ti shtëpia e Angleskës. Për shembull gjyshja ime i thoshte shtëpia e Angleskës. Dhe ajo është. Po mirë, ti aty është shtëpia jote? Unë jetoj, domethënë shtëpia ime, shtëpia ku jam rritur e nga ku jam larguar, dhe është akoma shtëpia ime, e prindërve të mi në Elbasan, që është mbashkë në universitetit, në atë rrugën e Blireve, që thon rruga e Blireve, një nga ato shtëpitë e para në universitet është kopshti, është një kopësht, ajo është shtëpia e Angleskës, është akoma shtëpia, një shtëpi shumë e bukur. Do ju e keni ideuar për çfarë? Ajo do të ishte një muze shumë i bukur i Angleskës. Se lidhet me Elbasanin.